Rreth 60% të shtruarve në shërbimin e neurologjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza kanë pësuar tromboz në tru. Mjekja neurologe Entela Basha thot se rastet me aksidente vaskulare janë në rritje, sepse janë sëmundje që kanë një grup faktorësh risku të lartë. Si sëmundje është një sëmundje mjaft e shpesht, gati 60-70% e shtrimeve të ndodhura në të dy shërbimet tona janë aksidente vaskulare cerebrale, ishemi dhe hemoragji të trurit, ku në të gjithë të gamë të gjërë, në të gjithë të numër të madh, rreth 80-85% janë trombozat dhe vetëm 15% janë hemoragji të trurit. Kryesisht shfaqet tek mosha e tretë, por kohët e fundit është vënë re një numër i shtuar i pacientëve në moshë të re, te të cilët ka një ndikim të madh përdorimi i drogës. Si sëmundje është sëmundje e grup moshës së tretë, mbi 65-70 vjeç, por vitet e fundit kemi absolutisht edhe raste në moshat më të reja, të moshës së mesme, madje edhe mosha akoma më të reja, të moshës së re, të 30-35 vjeçarët. Në moshat e reja është shumë e shpesht dhe pjesa e komplikacioneve në tru dhe tek pacientët janë përdorues të drogave, kryesisht të heroinës. Simptomat që shfaqen nga tromboza në tru janë paralize dorës ose e këmbës apo edhe problemet me ekuilibrin. Janë kryesisht problemet të paralizës së dorës e të këmbës, vështirësisht në të folur, vështirësisht në shikim, problemet e ekuilibrit, shenja që pacienti i vëre më një herë. Aksidentet vaskulare janë të dytat në botë për numrin e vdekjeve të shkaktuara dhe invaliditetin. Por nëse pacientët paraqiten tek mjeku 3 deri në 4 orë nga shenjat e para, kanë mundësi rekuperimi të plotë.